Yeah. My mom wrapped your mom. Përshëndetje dhe mirëseerdhët zyrtarisht në vlogun tim. Ne dolëm nga Yoki. Ne dolëm nga parku tani dhe morëm ato gjërat me vete. Koha ishte shumë e mirë, por ishte shumë ftohtë. Ne ikëm në shtëpi në mënyrë që të mos ftohemi sepse kemi shumë plane që sigurisht do t'i merrni vesh në këtë video. Oktivia, mos e tërhiq Lalit. Gabim. Tërhej gjupin, i tërhej kapuçin dhe ka shumë bezdi. Shtë që po, edhem në shtëpine. Oktivia i kisha kapur më flokët bukur, Oktivia, por i hoqi. Përshëndetje nga një tjetër dit. Unë sot isha në punë. Erdha me vrap bëra valizhet gati sepse nuk e din qofse ju kam thënë apo jo, por do nisemi për në Shqipëri. Sot do ikim në Dortmund. Ok, hajde mami shpirt. Sot se do ikim në Dortmund edhe do të rim atje një natë, sepse nisjen e kemi nesër nga Dortmundi shumë herët. Dhe po, unë kam një lajmë të keqë, më shprishur kamera e telefonit, kamera e pasme. Shkojni pak Oktevin, të me makinën e kajt, kam suar e të... Bravo! Kam suar të hip të kjo makina. Kalvin që vetëm qanë sepse do të vishet, sepse thot duat i ke Shqipëri se jam shqiptar. Halë kjo shpi. Dhe po, unë jam super mega e lodhur nga një ditë shumë intensive. Kama një kepi! Kepi, bravo! Edhe kama një kepi. Edhe unë po presë të vijivi tani se do blente një dy gjëra dhe problemi është që si që po ju thoja, më është prishur kamera, nuk më lënë këta të gjiroj asë një moment. Prito mami tani edhe i mirë këtu. Marë këtu unë ty peshku vogër, qikoj këtu të kamera. Edhe më është prishur kamera pas me nuk fokusohet, bën kështu si blur. Edhe unë nuk mund të gjiroj asë një gjë. Dhe mëse ku mami? Dhe uroj shumë fare që të mund të arrit të gjiroj në një gjë komplet në këtë udhëtim edhe një ushqim vogël, si e ka pasi ato macet që i kapim këtu edhe duan t'ikin. Të arrit të filmoj në një gjë, të regjistroj në një gjë që t'jetë edhe bukura është që familia ime, prito mami, familia ime nuk e di që unë do të shkoj, pra. Dhe po ju thoja se nuk më lënë këta të qita si sekund, po ju thoja që familia ime nuk e di dhe ka surpriz. As babi e di vetëm vlaj, babi e di që do vi vetëm Ivi, do me thënë gjithë e di që do vi Ivi, po nuk e di që do të vim edhe ne. Edhe ne vendosë në moment fundit me thënë drejtë, nuk ishte fare planifikuar që do të shkonim, sepse Ivi do të shkonte vetëm bërë 2-3 dit, diçka e tillë për pashaportën, por ne, unë thash, okej, do vi dhe unë, sepse më ka marrë reali shumë malli për familjen dhe kështu bë. Vritesh, mami. Dhe kështu u bë, tani po bëhemi gati, do nisemi dhe me zi presë që ti surprizoj, po sigurisht që ato momente do mundohem t'i kap me këtë kamerën para, por do mundohem t'i kap dhe ishala i kap, arrit i kap, sepse dhe kjo para po hapet me shumë vones, nuk e di, ndoshta i ka ardhë momenti 13-ës, iPhone 13-a duhet t'jetë për mua, për shokun tuaj, për Nardin, të parin dhe të vetur. Kështu, po bëj gati fëmijët në rap, se do fivi dhe do ikim... Valizhet, check, blur, s'kam të bëj, po është blur. Dhe di qa kemi bërë tani, kemi lëmë fëmijet lartë, sepse janë një dhomë sipër, se si që thash, jo nuk ju thash, erdhëm të hoteli, që si erdhëm një hotel këtu në Dortmund, dhe kemi porositur pizza, dhe nuk e di se që ka porositivi këtu, dhe po rrim këtu, sa të hamë, kemi vënë me kamerë fëmijet, që ti të gjojmë qdo dhe gjojë që bëjnë këtu. Edhe do ikim, sa të hamë këto pizza do ikim, sepse nuk kanim do të atje brënda, si ishte shumë, bënim shumë zhurm, një dhomë është, fund-fundit. Mirë mëngjes, nga dita që do të nisemi. Unë kapa pak flokët, po si që kisha dje, edhe vetëm një penel, nuk kam për të bërë asë në lojgje e tjetër ekstra, sepse nuk kam fare fare të qikë, vesha këtë bluzën, mund të vesh një tjetër, ndoshta, edhe pse këtë se kam për pise vetëm për rrugën e për dorën,
Edhe mund ta përdor edhe në rrugën se si dihet. Bëhet qelë për oh, s'po mbrim mirë fare flok. Dhe unë kisha venduar që të lahesha dhe dhe flokut të stiloja, edhe pse unë kisha larë, po thasht i bëja pak me Dyson kështu bukur bukur. Por nuk pa tako, nuk pa tako, se sa erdhe në tufmi i zuri gjumi, pastaj shumë kështu hëngrëm, edhe pastaj nuk duhej që të bëja zhurëm më. Kështu që po, por ja, po bëhem i gat, tani do ikim me taksi për tek aeroporti dhe të që marim vetës dhe ikim në Shqipëri, që super të lumtur. Ma gjeti kjo kamera tani, ajtë shumë më ka mërzitur, po nuk e ti, nuk e ti që për përto, po si se mojnë me këtë para. Dhe shuri që ka? Luftër. Gati grupi? Jismo. Stukeri dhe aqë. Hej, Oki! Hi! Kjo mere i këtu. Ne morën të fruta, ushqim, njën të edhe për ne, edhe të ikim të një. Sa po më rritëm, të një do të bëjë surpriz për abit tim, sepse ajës DJ Fire, që do marrë i disë do marrë i vetëm njëvin. Do i për një loj qëshë, që DJ dhe tani. I vi doli para tani dhe do bëgjas me harroj valigjet, edhe do vi që ta marrë ne. Me si surpriz! Se ka i dëmë fare që do vim ne, disë vetëm do vi Ivi, edhe po e pret aty. Edhe si që thashtë i video bëgjas me ka arruar valigje, se nuk e disë në qofë se të gjohet. Ikte gjyshi në vrata të tjerë, jo kërë gjyshi, ikte në vrata të gjyshi. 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 What if we be sad? I don't know where we're gonna fly like you do. Times seeing eyes of mine. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'm trying to be strong. E surprizua, mu surprizua një babi. Sa i natë më vjenë që e kisha kamerën të prishur dhe po mundosha që të mbaja këtë nga para të këthyrë, po shumë e pa mundur se nuk e logaritë do të shumë. Ta i do surprizojmë të tjerë, të nga presin shumë të tjerë për të surprizuar. Nuk e të se që do vime këtë telefoni, se rëzishtë më ka mërësit më shumë. Shumë e lëtë ka këto momente dhe bugra, po që si si, erdha më në fund, erdha më dhe më rritë të mirë. Tani, letë nisemi për në fjerë. Këtë radhë në fakt nuk është se nga besuan shumë sepse kemi folur gjatë gjithë kohës edhe lamë që nuk do vinim dhe realisht nuk do vinim, por në moment zero kemi ndryshuar mendje sepse unë thash do iti se s'bën në Shqipëri sepse nuk më rrihet realisht pa i para gjatë edhe për këtë arsye vendosëm që të vinim edhe ndonjëherë mendoj për këta si nga besojnë se ne 100 herë dhe fundit nga jemi për surpriz, por nga besojnë sepse si që thash gjithmonë flasim shumë moment fundit, jo po zbim, jo po shumë kusht shpenzime, jo po tjere tjere. Tani të vazhdojmë njërësit e tjere që si ja ufret më tja fare, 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 fare. Qënë, është shpirtin? Ta, oke. O zemra një se një. Mere, e zonë, si është shpirtin? Po, po, po. Ndaluam për një drek në maminas. Kalve po që jam për gjambon. Këtë ma? Erdëm në fjerë, wow, flokë e mirë. Edhe të thonë një ku erdët, ku jemi këtu, Kalvin? Babo! Gjavo! Keni parë një prindër më të shmandur? Keni parë një prindër më të shmandur? Të Ivi, të vish nga Gjermania dhe të për gjambën e Kalvin. Që jemi super të lodhur. Gjë e parë që mora sa po erdëm, këto për prizat edhe për të mbyllur. Se kemi një uragan të vogël. Vetëm një dëmarë, vetëm një, aso latë e të po.
Vjen mami. Vjen mami, po lutje. Se do vita një afer, sepse unë po për gjasme, nuk jam aty, do me ta. Edhe shpresojnë për të kuptuar se ka kuptuar fare, po me zi presit jam për surprit. Në Trushin tim tu, që janë mëngjesit më të bukura. Ne jemi duke shkuar për kafe? Po, për kafe. Do marrim një herë mbesat. Mbes mami, ka vjen me radhë, me radhë. Po zbritim nga shëmsore, keni parë së zhvetë ju. Të rratë ki tim, si që smonë, një jo më normal univers. Dhe, si që për e thaja, dhe këtë marrim një mbesat e tjere tjere. Pastaj do shohim se çfarë do bëjmë ndonjë gjë interesante me njëra tjetra, sepse më në fund jemi bashkë edhe në fani për inaktivitetin në Instagram. Hajde ikim, por dihet kuptohet. Uedë, sa ofto koha të një super fare. Nga sub 21 grad, nuk e të kavaj 13, nuk e ti, po ekstrem. Tuk një roqen të uaj të preferuar. Po presim Ivin që të nxjerrë makinën që të shkojmë tek Çitoja. Ja, mami tani Çitoja. Te Gold Center, se Çitoja ngjeli asaj çketës. E do blejm disa gjëra që na duhen. Do ta rrota. Ue, më duket se më rregullova kamera, tani nuk më shihni se jemi këtu në makinë. Por du ta shoh. Po është aq shumë errësim tani sa që nuk e dalloj dot. Më duket. Ue, më rregullova. Ua, më regulua kamera, pikërisht tani. Regulua kamera, pikërisht tani. Dje që më duhej mua për ato surprizat, njo, sa të regulua. Për nuk është se më ishte prishur kamera, sepse kishte ndonjë problem kamera, ose telefoni ose ishte thyrë kamera, por ishte problemi që më duket këtu ishte ngarkuar, këtu ishte e gjitha. Tani bëra një update-un, edhe tani u regulua. Hajde, hajde, nardi. Po pse nuk se kuptojnë sepse se bëra që dje këtë, po e bëra sot, nesër. Fati keq. Koni pa këta, nuk janë një këta. Rinë të kapur për i dore. Jeta ime. Fjerimi bukur. Ua, wow, në ditën blici dhe të shkoj një këtë. Ua, blica. Sa bukur është bërë këtu? Kjo ka qenë, po nesër. Tek një vendi i lumturisë e kajet. Sja. Erdëm në shtëpi se ishim pak tek Jumbo, jo vetëm tek Jumbo. Ishkuam edhe tek Waikiki që blem disa gjëra. Edhe sot nuk ka qenë fare kështu dita ime, kam qenë me shumë dhimbje koke, nuk e kuptoj pse.
shumë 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 dhimbje koke kam patur sot. Por gjithsesi u gëzova kur më rregullua kamera dhe tani sikur miku pak dhimbje kokës. Ne dhe blem disa gjëra dhe thash t'jo tregoja shpejt e shpejt. Ishim te Waikiki vetëm te Waikiki sepse ndryshe nuk kishim nerva. Blem disa rroba vetëm për fëmijën. Kryesisht për Kalbin, sepse ati nuk i bëjnë më rrobat. Atëherë mora këtë kostumin që është shumë, por shumë i bukur. Kështu tuta edhe bluz. Nuk jam marrë këto me kapur, sepse i kam bezdi ku shkon kohë për shtato. Ky ishte 17.900, pra 18.000 lek. Është shumë i bukur, nuk duket shumë gjë në kamerë, por është këgja interesant. Lexon, I'm the original. Po, iku ky. Mora këtë tjetrin që është pak a shumë si ai, por ky ka xhepat këtu. Ky lexon today it's a good day. Ngjyra ka shumë të bukur si mente. Edhe këto tutat kështu të thjeshta, edhe ky më duket, edhe ky ishte 17, jo sa thot këtu ky. Hey, se kisha parë fare. Nuk e di sa thot, po më duket 17 euro dhe ky njësoj sa ky tjetri. Këtu i bleva një kështu si tip triko me zinxhir, sepse jo triko, do të them bluzë me zinxhir sepse doja këtë kur ja vesh, kur zgjohet nga gjumi, sidomos këtu në Shqipëri. Kjo ishte me ofertë nga 13.7900, pra 8.000 lek. Pastaj i mora këtë kostumin, që shikoni sa i bukur është, ka këto tutat shumë të këndshme kështu. Edhe ky ishte bërë dhe ky më ofer 17.20, është shumë i lezetshëm, ngjyrat e ka shumë bukura kështu si kafe. Dhe të njëjtin, po të njëjtin ja bleva dhe Oki, që ti kishin të dy njësoj, meqense ishte bërë me ofertë. Po dhe ky po njësoj 17 euro. Ky ishte i bukur. Edhe për Okin ti vesh njësoj se kam shumë shumë qejf. Doja një ngjyrë që ishte pak më e hapur, që të shkonte më të tepër për Okin, po s'kishte. Dhe çfarë mora tjetër? Ai mora dhe këto dy pal tutat, një pal janë gri dhe një pal janë blu e errët. Kanë një xhep lezetshëm, sidomos sigurisht me lica këtu. Dhe këto kushtonin 13 nga 18. Ishin me ofertë edhe këto. Ishte shumë të lezetshme. Unë doja bërja në fakt në Gjermani, kur tek Zalando, tek Zendaya ose do shkoja vetë atje, por nuk na doli koha dhe me qënë se i duheshin, thash okej, okay, mohaj pose po ja blej këtu dhe mirë shkuan. Duke të gjitha kushtuan 90, 90 e pak, diçka e tillë. Por që po, i ka unë tani si të ham darë kande, edhe me qëra në fjalla këtu të ky Gold Centeri keni shumë për shumë gjëra, sidomos poshtë tek Jumbo, nga këto aksesorë që ju tregoj unë për video, që janë këto që mbyllin dyert, prizat, blokuese, zhbokuese, çdo gjë organizues për shtëpinë, keni gjitha gjitha atje. Edhe nëse kërkoni apo keni ku para asnjëra atje, i keni dhe i keni shumë shumë të mira. Kështu që mos nguroni të shkoni sepse janë fantastike. Nuk je fikja se që vje gërë. Preva, mbarova, do t'ja u tregoj pak më vonë se si dole. Mivi ka shkuar nga prindit e vetë, edhe unë do shkoj tani andej, se janë dhe fëmijë të andej, kështu që për i ka andej. Qej, në fakt, mi bërë shumë shumë bukur, edhe i preva gërë, do t'a shikni, nuk është shumë unë, që ti presë ka shumë flokët, por i preva sepse realisht mishin bezdisur shumë. Edhe mendoj se më shkojnë dhe di që për do më thoni bravo shumë një bërë, sepse s'kishe pse e lidoja i shumë për këtë e lej. Tani do ikim tek shtëpia. Kalmin është ullur këtu, sigurisht është lidhur, por që nuk donë të të më linë të mua. Flok, më prishën që tani mu. Mëmë! Ke që gjë është me dritë. Bukurosh. Tunki. Anda Nidja. Zot, Kalvin është duke jetuar jetën e ti më të mirë. Zot, unë dhe të pësën, ti më shëndosh më shumë. Peje të kapo. Bravo. Unë jam bret. Unë jam bret. Bravo. Unë bret me baluke, ki dhe baluke në një. Të vate lute. Të vde, qa do ti? E du të vi. E kështë e ti me teza? Po. Të lute? E dhe Flatja. Edhe unë? Edhe tre? Po. Kusht tjetën?
Fjega një me matër. A që do t'i thuash mami tani? Ikën atë ndo, ikën mami atore, do ikim një. Tatë! Të dy minutë. Do ikën dhe tatë. Do ikën dhe shtatë? Ta vini për darkë? Nuk e di. Kalvin, do ikim? Po, për darkë. O, Lori, por ishte të se për darkë gjera... E me pavjak të fitën! Ky është rezultati. Nuk e di se sa duken këto qartë, por që i preva, i preva goxha. Tani i kam bërë pak fare, i bërë është shparë faktit tani. O, jetë! Me Dyson. Këtu ma bëri kalbi me ujë, sepse fjetë të tekun. Që duken? Trego pa kostumin e ri. Ma trego pa kostumin e ri. Tani këtu motrës ishte bërë tavolina me dy njollës lulapsi edhe këto nuk iknin në bot, por unë kam teknikat e mia dhe për ato ju duhet thjesht një gom e zakonshme, kështu që fshin edhe mundësisht e bardh, edhe unë e morat bardhën më vonë edhe me vaj. Vaj mund tjetë vaj bajamesh, vaj të nuk e di qëfar të keni ju në shpi, mund tjetë dhe pak vaj ulliri, por më mirë janë këto vajrat esenciale. E heth aty e lë pak, e bërë pak me një letër kështu, e lë pak të thahet, por mos tjetë totalisht e tharë, dhe më pas i jep me gomë, në këtë loj forme kështu. Edhe si që thash, me një është dhe gomë e bardhë, dhe unë e gjeta një gomë të bardhë, e fërkon, e fërkon shumë herë, derisa ajo të hiqet komplet, edhe voilà, pastaj me pak alkohol, unë këtu e kam bërte një herë me vaj që ta pastroj deri në fund, me pak kështu fortikaz, apo të kudi unë një lars, gjamësh, e tavolinash, druri, ndoshta, që ju pastroni, dhe bëhet super mega e pastër. Thash që ishe, të ndaj edhe me ju këtë trik, do shtë ndimoj mama që kam fëmi. Unë kam ardhë nga motra tani, ua, flokët, një ashë, ashë më rinë, ma zashku një parukire, vase kur vinë shpi bëndë si nga pesa. Që pa thoja? Apo që kam ardhë nga motra, gocët, po flisi për flokë, motra, po ishte duke bërë mësimet me gocët për nesër, do më shënë gocët për bërë mësimet me motrën për nesër, në arën do ka filozof. Edhe, tani do rrim pak për qef, do rrim, nuk e di, po kam një dhimbje veshësh, se këta jam bërë gjithë bashkë. Jeta i? Jam bërë, a vashë një agresivë, a vëllë, i lërë se, ha, jo të zë, nuk nga të smohet Luani kur ha, a? A vashë një me atë banalë. Dhe, ja, këtë po ju thoja. Dhe nuk fokusoj drobi një sekundë këtu, se këta vetëm wow, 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 zdo sekundë. Pjetri, këtu që përbën, njëri u vogërë. Oktivia! Jemi imi për të rëvorë në njëherë në botë. Qa i thua modrës? Dua. Dua, a, qa i thë mami tani? Qa i thë mami? Ha të bëjnë në shkata. Për jo, qa i thë mami? Pesëri. Qa? Qa i dhe mami, ka dhe bëjmë një foto? Bëjmë një foto. Dhe bëjmë një foto? Kush është ajo? Ata, Alicia, Dona. Këdo më shumë ti? Kush është ajo? Ata, Utlanda. Puthi që ka në? Puthi. Të dalësht të hajë buk tani? Oh, të vdes, të dalësht të hajë. Hajë të lotinën. Hajë të lotinën, po. Shë, pasi të hajë një buk. Më barove, së jam oma. Më barove. Jo. Së kam baruar. Ka baruar, ka baruar. Hajde tani. Hajde tani. Ja, oke, brrrr. Bre brrrr. Brrrr. Bravo. Brrrr. Barove? Kaj. Lopte vogla. E keni para si shko vini të këprindrit dhe mama të gjithmon një thonë të mi regulosh pak të, të mi regulosh pak të, sepse ne sistemojnë gjithmon edhe unë këtë po bëjtë tani. Ja, këto janë roba që i kam sistemuar unë mamit, i kam rënë gjithat verës andej këtu, se mami ka shumë pak hapsi dhe shumë roba këtu bashkë me babi. Kë ka qenë dikur do lapi i një robat e Klaudjes, robat e Klaudjes, i ndanim kështu, sepse ishim 5 veta në shpi dhe s'kishim shumë hapsirë, që pa njeri u që kam qenë o zotë. I ndaja gjithmonë, janë gjithë që ka qenë ku kam qenë unë këtu.
Sistemimi i dollapit ka qenë gjithmonë pika ime fort. Baby, bye. Edhe tani me metodat e mia, po i sistemoj çdo gjë mamit. Ja çfarë pune i hapun vetes gjithkohë me këto Lego të kalë që i merë gjithmonë kur ikën me Ivin më të mdha se mosha që është, kështu që kërkon gjithmonë ndihmën time dhe nuk e di më të me 125 copë dhe kjo më duhet mua. Me bre ona pepa. E nxori prapë. Me mbarua, me mbarua. Me mbarua. Po me pak ndihmë. Këta rregullon mami jot shtëpi. Vetëm një kështu kemi humbur, një krah të vogël, një të këtij, polic Lego. Se mos e keni edhe poshtë. Nuk e di të zgjosh. Mami, kapi motra dhe dhe kërqe. Kapi motra? Bravo. Prit, lëshojë një ute se ju kap vete. Po të cish? Hajde, hajde, hajde. Ka motor. Opa, opa, oki. Opa, opa, oki. Opa, opa, oki. Opa, oki. Opa, opa, oki. Opa, opa, Kërëtë? Opa, opa, oki. Opa, opa, oki. Do puqë shteze? Do puqë shteze. Ikë po dhe teze. Si e të në kohën po. Hape më piu. O që më gjënë? Piu, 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 piu. Hajde prap, kaj, shpi. 3, 4, 5, 6, 7, 10, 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
Edhe nuk e din që si ju kam thënë njëherë, por unë kur kam qenë pak mëre, shumë mëre, 10 vite më parë ose 15 vite më parë, ndoshta, kam qenë fiksuar pas poezive dhe krijoja vetë, ja, këtu me këto superstarët, o zoti madh, pasioni, moda, qofse nuk e dini, unë ditë të qep, edhe të stiloj veshje, o zot, kam qenë fiksuar, ja, këtu shkruaj emrin tim, pastaj këto janë poezi që kam krijuar unë vetë, o zot, kisha shkruar dhe për vete që e kisha, por e gjeta, bota fëminore, çfarë surprizate, e hënës, wow. Wow, qëfar artiste. Ndërsa këtu, edhe këto janë poezi, ndërsa më vonë fillova thash, unë të shkruaj një libër, isha shumë e vogël këtu, edhe më kapja i fiksimi gjas me të shkruaj e libër, edhe ky kam nisur këtë, nuk e mbaj mend me thënë drejtën dhe nuk isha kohë që ta lexoja se çfarë kam shkruar, por kam shkruar shumë edhe mendoja se do kur të rritesha të pak do të krijoja një libër. Mirëmëngjes nga një tjetër ditë. Ne sot kemi bërë gjithë grupi dhe do dalim. Pensa i bukur është ky. Marr mami tani. Ky xheli i vetullave të që kishte bler motra ime. Edhe më pra kështu thjesht edhe do dalim pak tani në natyrë sepse është shumë mirë sot është vllaja. Sot është 21 gradë edhe është super fantastikshëm tani do bëhemi vrap edhe do dalim. Do të marr pak edhe. Po të dalim shumë? Besoj s'keni dëgjuar asgjë. Të zbresi me këmë, babi. Shpirtim. Shpirti. Hajde, grupi. Iku me. Musu. Shite, gjitha mami, gjitha. Hajde, grupi. Hajde, grupi. Hajde, hopa, grupi. Hajde, hopa. Grupi. Una, iku lartë. Shkoni po më përqin këto shumë budalik. Po më përqin këto flokët kështu. Po, këtë gjeli i modë, super fantastik. Gjera fjale nuk i kam lyre flokët unë, po e kam vetë kështu. Unë e kam gjyra shumë zë se kam nga mami dhe këtu si për që e kam lyre besu se do ketë dalë tani. Por që edhe kur del nuk më duke sepse thash e kam shumë të zi flokët. Single-i më i bukur i Shqipëris. Lere. Ma kurse, tortilla, daja la tortilla.
Ce do mai cocrode? Hai! Bye, Daya! I cum e ben. Baba, ce do tu? Ce do, baba? Asta do hamishtë e dhe si gjithmonë në Shqipëri, bledhjet më të bukura e në Libra, që ti kemi andej kafshët, këtë e mori Calvin, kështë e për Okin, për Rala, për përmi një vjeç, se Okina ka bërë një vjeç, dhe kjo pasaj është e enciklopedia, tip, jo enciklopedi, por libri madh i kafshëve, çfarë s'ka këtu brenda, të ilustruar, me qëse Calvin është adhurues i kafshëve. Edhe kështu. Edhe më ka Calvin dhe një skelet të tillë. Sepse ai nuk e donte, por unë jam ora se e di që do t'i kujtohet më vonë. Ku po ikim tani ne, Kai? Ku po ikim? Hm? Tu o ma vito house. Te shtëpia nënës, te shtëpia nëna Vitos. Hajde, yeah. Hajde lexojmë. Ti shkip edhe kështu? Hm? Jam Raimi. Skuqi, skuqi mami. Ti çan, ti. Super. Dekësha nëna jolla. Që të ka bërë nëna? Dekësha nëna jolla. Që të mila. Që të mësuar të jajon, të kush. Marja që këtu se që me gjatë. Papi! Përshëndetje, sot është e djel. Ne donim të shkonim t'i kusot, por është kohë me shi dhe nuk lëvizëm shumë. Dhe përshkojmë një nga restorantit më të mirët peshku tu, që është dhe një nga shokët më të mirët divit. Dhe do hama t'jeni drek me të gjithë familjen, të gjithë bashkë, flokët e mionu. Kaj, ca bleve? Say hi. Say hi. Të pëlqen peshku? Të pëlqen peshku? Pse? Pse? Të pëlqen buka? Po kjo si është? A jo të pi burë? E një qi burë? Unë bëra një dush tani, edhe regulova flokët me Dyson, ose shkoni baluket, se dhe baluket dhe bëjnë nesër, dhe është super, super e mirë. Pas ju lava direkt që bëra të tharjen me krëhërin, i bëri shumë, por shumë të dëndur, shumë bukur, edhe më pëlqyen ekstrem shumë. Edhe sinqerisht e vlen, është vërtet super super mjet. Dhe sa t'ja marrësh dhe pak akoma më shumë dorën, akoma edhe më e thjeshtë është. Stilova flokët diku për 10 minuta në total, bashkë me tharje, bashkë me stilim, domethënë është super e mirë. Dhe po, kështu i erdhi fundi dhe këtij vlogu të Shqipërisë. Ne nesër do nisemi për Tiranë dhe do rrim një natë atje. Edhe pastaj të martën mëngjes do të nisemi për në Gjermani. Kështu që këtu ta mbyll këtë vlog, vlogun e Shqipërisë, sepse çfarë do xhirojmë nesër do t'ja u tregoj tek vlogu i tjetër që do të jetë i vajtjes në Gjermani, edhe me çdo lloj gjëje tjetër. Faleminderit shumë që keni ndjekur këtë. Për çdo lloj informacione, hyrni në Instagramin tim Claudia Vispost Madreku. Ne do të shihemi përsëri. Faleminderit edhe një herë që më ndiqni. Mos harroni të bëni mos harroni të bëni një like, subscribe edhe një share nëse keni dëshirë. Do të shihemi në video të tjera shumë të bukura dhe me shumë siguri në vlog mase. Unë ju dua shumë dhe kalofshi mirë.